Jemi rikthyer në studio dhe do të shkojmë direkt në një lidhje me Skype me gazetarin tonë në Durrës, Alex Kalemasi, për të kuptuar se cilat janë masat që janë marrë në portin e Durrësit përsa i përket përballimit të situatës së koronavirusit dhe parandalimit të ardhjes një virusi të tillë nga Italia fshinje në Shqipëri. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Alex. Mirëmëngjes. Si është situata sot në Durrës? Edhe ditën e djeshme ne kemi pasur edhe një kronik që ju kishit përgatitur për masat në portin e Durrësit, vazhdojnë të njëjta, ka përforcime, si ka qenë lëvizja? Në fakt, masat janë përforcuar ka 3 ditë në portin e Durrësit, ka shtuar numri i mjekëve dhe infermierëve, i personelit përgjithësi që merret me inspektimin e parë të pasagerëve që vinë nga tragediat që nisen nga Italia. Në fakt, nëse para 4-5 ditë aty ishin vetëm 3-4 persona, nga dita e diel janë vendosur 8 persona gjithsej, personel i higjienës dhe epidemiologjisë, në bashkëpunim edhe me strukturat e tjera të autoritetit portuar dhe policisë kufitare, doganës, si dhe prefekturës së qarkut Durrës dhe Krujë. Alex, cili është protokolli që zbatohet për personat të cilët vinë nga Italia? Atëherë, me njerë sapo tragediat futen në radhën ku ankorohen, në zonën e taktuar për ta, një personeli i sektorit e epidemiologjisë merr kontakt me drejtuesit e tragedeve dhe në fillim pyeten nëse ka pasur probleme shëndetësore të personave të udhëtarëve që janë nisur nga Italia. Dhe më pas ata kontrollohen, skedohen dhe të regjistrohen të gjithë dhe pyeten për itinerarin, ka janë nisur dhe çfarë probleme kanë shfaqur. Nëse ka pranë të tillë, atëherë kalohen të gjithë personat një nga një, shikohen vetëm nga jashtë, nuk vetëm duke kaluar njëri pas tjetrit, dhe nëse do ketë të tillë që do raportohen që ka pasur probleme, atëherë vendoset me një në dispozicion të stafit mjekësor që gjendet në portin e Durrësit. Por deri tani nuk ka pasur probleme, jo për shkak të masave që janë marrë, por le të themi që nuk ka pasur persona të infektuar në vatrat që janë shfaqur në shtetin fqin siç është Italia. E kuptoj, mirë. Ndërkohë, nga qytetarët, nga udhëtarët me cilët ke pasur mundësi të kontaktosh dhe vinë nga Italia, ka pasur frikë? Po, një pjesë për tyre kanë pasur frikë, sepse në Itali situata është krejt ndryshe dhe nga ajo që është në vendin tonë. Ka pasur, janë persona që kryesisht shfrytëzojnë periudhat të caktuara të vitit për të qëndruar tek fëmijët e tyre që punojnë prej vitesh në Itali, dhe duke qenë se tani u shfaq koronavirusi në Itali, ata po kthehen dhe nga dita në ditë rritet dhe numri pasagerëve që zbresin në portin e Durrësit, vetëm në 2 ditë afërsisht 1400-1500 pasagerë, ndërkohë që sot priten edhe 3 tragedie të tjera me afërsisht 1000 pasagerë në total. Pra kjo tregon frikën dhe panikun më shumë që i ka kapur bashkëdhetarët tanë që qëndrojnë përkohësisht në Itali, të cilët e shfrytëzuan këtë moment për të kthyer pak nga pak. Alex, sipas mjekëve ka një periudhë inkubacioni ku zhvillohet virusi që është gati 2 javë që nuk jep shenja të dukshme tek një person i cili është i prekur. Sjell kjo një lloj dyshimi edhe tek personat të cilët vinë që ndoshta në shikim të parë nuk kanë shenja klinike, por që mund ta kenë të mbartur virusin? Personat të cilët mund të kenë shqetësime, ato porositen për çfarë masash do të marrin, sepse në fillim ai ngjan si një grip i thjeshtë. Më vonë pastaj në anë të analizave që kryen në laboratorin që ndodhet në Tiranë, ai e nxjerr se nëse është koronavirus apo ndonjë virus tjetër. Por gjithsesi ata këshillojnë që të mos largohen dhe të qëndrojnë, dhe në rast se do të ketë probleme shëndetësore të telefonojnë menjëherë numrin e urgjencës për të vajtur personelin në shtëpi dhe për të kontaktuar me ta. Pra edhe po. Me është paniku ai që tani po rezulton më i frikshëm dhe më problematik se sa koronavirusi, i cili për fat mirë nuk është shfaqur akoma dhe nuk ka persona të tillë në vend. E kuptoj. Edhe diçka të fundit për ta saktësuar edhe një herë. Pra që nga momenti që në Itali janë shfaqur rastet e para dhe ka pasur viktimën e parë, lëvizjet me Shqipërinë ka më shumë tragedie, ka më shumë udhëtarë që vinë në Shqipëri? Po është rritur në numri udhëtarëve sepse në këtë periudhë të vitit numri udhëtarëve bie ndjeshëm sepse nuk ka lëvizje, kanë parasysh që ka kaluar 5 vite dhe të gjithë janë stabilizuar në punë dhe shkëton periudhën tjetër të pushimeve siç është muaji korrik dhe gusht. Por duke qenë se ka koronavirusi, burimet nga policia kufitare dhe autoritetet janë të rritur. Jo shumë, por është rritur me 10 deri 15% më shumë se në njëjta periudhë e vitit të kaluar. Por shqiptarët të cilët shkojnë në Itali? Numri i daljeve nga porti i Durrësit drejt Italisë është pothuajse i njëjti, nuk ka asnjë
Asa anulime. Mirë, ishte shumë knajsi Alex për këtë lidhje me Skype që bëmë së bashku dhe për informacionet e fundit që morëm nga Durrësi. Të uroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit gjithashtu. Ne do të shkojmë tani në një lidhje me Korçën, aty ku është Tonin Froku për të kuptuar se cilat janë masat e marra në kufi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Tonin. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Pranvera. Si është sot Korça? Korça mirë, me diell, me temperaturat që po rriten, pra duke sigur po lëm pas dimrin e egër me temperatura që kanë shkuar në disa gradë me zero dhe rreshtet e fundit të dëborës, duket po lëm vendin Pranverës në juglindje të vendit. Mirë, për të ndalur pak tek masat të cilat janë marrë në kufi Tonin përsa i përket koronavirusit, si është situata? Duhet të thënë se në të gjitha pikat e kalimit kufitar të qarkut e Korçës janë marrë masa shtesë që nga dita e djeshme dhe në bijim. Pra në qoftë se në Kapshtit deri para 2 ditësh kishim vetëm një punojës të shërbimit të shëndetësor parsor, nga dita e djeshme janë 4. 2 mjekë dhe 2 infermier. E njëjta gatishmëria po masat e marra janë edhe në pikat e tjera kalimit kufitar me Maqedoninë, pra ku kemi të bëjmë me 3 pika kalimit kufitar, që nga Çapfana, Tushenishte dhe Gorica, por dhe në Kapshtic ku është dogana me lëvizje më të shumta. Pra, Kapshtica dhe Çapfana janë 2 dogana që kanë fluksin më të madh të lëvizjeve, mesatarisht shkojnë deri në 6500, 7000 me 200 shtetas shqiptarët e huaj që hynë e dalin nëpërmjet këtyre 2 pikave kalimit kufitar. Edhe pikërisht këtu pra është fokusuar më tepër edhe shërbimi shëndetësor parsor i qarkut të Korçës. Këto janë pak a shumë masat që janë marrë, duket se kanë edhe dëman termometër me rrezë lazer, çdo gjë duket se është në rregull për sa i përket masave të marra. Ka pasur raste të dyshuara Tonin? Është folë dje për një rast në qytetin e Pogradesit të një shtetase gjermane, por në fakt ka qenë më njëhershëm reagimi i spitalit të Pogradesit duke hedhur poshtë këtë lajm, i cili ka qarkulluar për fatin e keq me shpejtësinë e erës edhe në disa portale. Por nuk kemi të bëjmë pra me asnjë rast deri në këtë momente në qarkun e Korçës, paktën zyrtarisht, kështu është bërë me dije deri ditën e djeshme rreth orës 23:30 minuta, ku ne kemi pasur në kontaktin e fundit edhe me drejtorin e shërbimit spitalor të Korçës, por edhe me atë të Pogradesit. Tonin, po fluksi i lëvizjeve si ka qenë? Në fakt këtë po thoja, pra nuk ka se ka rënje të fluksit të lëvizjeve në 2 doganat kryesore të juglindjes, atë të Çapfanës dhe atë të Kapshticës. Pra mesatarisht lëvizin, pra hyrje dalje nëpërmjet këtyre 2 pikave kalimit kufitar me Greqinë dhe Maqedoninë shkon mesatarisht diku nga 5500 deri në 6500 deri në 7200 hyrje dalje gjatë 24 orëve të fundit. Pothuajse e njëjta lëvizje ka qenë edhe në 24 orët e fundit. Pra, bëjmë me dije burime zyrtare nga Drejtoria Vendore e Policisë të qarkut të Korçës. Por ajo çfarë shqetëson Pranvera në Korçë, madje unë mund të thosha Korça qyteti pa maska. Pa maska. Se do të pyesja se si është gjendja dhe se si perceptohet tek qytetarët. Dhe ajo çfarë, nga dita e djeshme ka patur një dyndje në të gjitha farmacitë, jo vetëm të Korçës, por edhe të Pogradesit, pa thënë se të gjitha bashkimet të juglindjes së vendit. Dhe për çudi, maska nuk ka. Maska nuk ka, jo sepse janë tërhequr, janë blerë nga qytetarët e qarkut të Korçës, por jo, kanë më shumë se 2-3 javë që maskat janë tërhequr, mund të them nga tregtarë të ndryshëm, dhe maskat nuk ka as në depot e farmaceutike të Korçës, nuk ka në farmaci, nuk ka maska, jo vetëm maska karbonit, që janë shumë të sofistikuara, por akoma me e keqe është se nuk ka maska të thjeshta. Po ka kërkesa nga qytetarët, Tonin, ka kërkesa, shkojnë qytetarët, kërkojnë? Absolutisht shumë, nga dita e djeshme. Numri kërkesave të qytetarëve për të pasur një maskë qoftë edhe thjesht është rritur. Kanë 3 javë që depot farmaceutike të Korçës dhe farmacitë të Korçës kanë zbrazur farmacitë dhe depot të tyre nga maskat. Maskat të thjeshta përfshi këtu edhe maskat me karbon. Dhe kjo nuk ka ardhur sepse janë blerë nga qytetarët, por ka ardhur sepse farmacistët dhe grosistët e farmacive në Korçë këto maska i kanë shitur
me çmim të 2 fishuar, të 3 fishuar në Itali, e pse jo edhe në Kinë na prodhon këto masa. E kuptoj. Ky është shqetësimi më i madh prandera, sepse Korça është krejtësisht e zbuluar. Është krejtësisht e zbuluar dhe ky është shqetësimi më i madh për banorët e Juglindjes së Veriut. Nëse nesër ne kemi një rast, apo kërkohen masa, nëse nga një anë shërbimi shëndetësor parësor, spitalet e Juglindjes së Veriut kanë marrë masa sipas tyre, krejtësisht popullata e Juglindjes është e zbuluar për sa i përket maskave. E kuptoj, Tonin, e kuptoj. Është një shqetësim në fakt, pothuajse në të gjitha qytetet e Shqipërisë dhe në Tiranë ka një mungesë të theksuar nëpër farmaci, kështu që është një problem shumë i madh dhe nuk e di nëse do të ketë një zgjidhje. Kjo është përtej shqetësimit. Kjo mendoj se unë, me gjykimin tim si qytetare, pastaj edhe si gazetar, kjo do të jetë objekt i organeve të hetimit, sepse kjo nuk është se ka ndodhur sot. Të zbrazën në mënyrë të tillë, unë do ta quajja si qytetar në kriminale të mundshme. Nesër nëse do përballemi me një rast në Korçë apo me raste të tilla, ne jemi të gjithë të zbuluar përpara këtij fakti. Një maskë thjesht, pa thënë, unë jam interesuar edhe në Greqi. Paktën për anën time personale, për të pajisur me një maskë, edhe në Greqi pothuajse ishte një njëjta situatë. Nëse një maskë me karbon ka kushtuar deri para një jave 4 euro dhe kanë bërë me dije farmacistët e vendit 100, momentalisht edhe me 25-30 euro nuk e gjen këtë maskë. Vërtet? Nuk të kuptova prandaj. Jo, pyeta vërtet që ka një diferencë kaq të madhe edhe në Greqi? Absolutisht po. Ditën e djeshme i ndodhur përpara një situate të tillë, kam qenë i zgjuruar për të shkuar në vendin 100, të paktën për të More, sigurove? Absolutisht jo. Edhe në Greqi pothuajse është e njëjta situatë, ka 5 fishim, 10 fishim të çmimeve për maskat me karbon. Janë maskat më të kërkuara edhe për shkak të sigurisë maksimale që japin. E kuptoj. Tonin, faleminderit për informacionet që datë në këtë lidhje telefonike. Edhe për mua është kënaqësi kur komunikoj me ju prandera. Faleminderit. Ne do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do rikthehemi sërish në studio me të tjera diskutime.